Me 10 raturist vizitojnë çdo ditë lumin e shalës në vallën e Dejës. Vërkat artizanale që u bllokuan gjatë muajit korrik nga policia për shkak se nuk plotësonin kushtet e sigurisë, sot lundrojnë lirshëm. E vetmja gjë që ka ndryshuar është pajisja me lek shpëtimi, ndërsa një patrull policie qëndron në gatishmëri në Koman. Pronarët e vërkave dhe bujtinave thanë se aksioni policor ka dhënë efekt negativ në turizëm. Po kjo është reflektuar më herë në uljen e numrit njerëzve. Madje është kuriozitet që edhe disa hotele në Shkodër më kanë thënë që është ul numri i prenotimeve këtë rradh, sepse ata nuk vinë thjesht në Shkodër, por donë të shohin disa destinacione dhe kur një mungon, ju prishet qefi. Është që filloi aksioni, po thuhet se ka pas reflektim të 10% ishte ditën e parë që kishte se është pjesa valbonse, pjesa bujtinave të tjera. Valo është ai koncepti, ja, janë për ato pjesë që shumë njerëz e kanë pas anullimin. Si diqa që ju ka shku krejt keq për pjesën e këtej edhe ka pas jo probleme vetëm për lumën e shalës, për edhe për valbonin, thejetin se është një si thup, si rres, si zingjirë që nikon të këton të. Në temali janë ngritur rishta zi bujtina, por sfid mbetet plotësimi i kushteve për turistët, numri të cilve është rritur ndjeshëm gjatë viteve të fundit. Një tjetër shqetësim është rruga e pa asfaltuar nga vau i Dejës deri në Koman.